Limi nuk I ndahet Benitës as për një moment. Që nga çasti kur ajo ulet, ai afrohet ngadalë dhe qëndron pranë saj, duke e vëzhguar me vëmendje. Është e qartë se prania e saj e tërheq dhe se ai nuk arrin të qëndrojë larg. Me një sjellje të qetë, por këmbëngulëse, Limi I shkon nga pas dhe fillon t'i bëjë masazh, fillimisht me kujdes, sikur do ta qetësojë dhe ta bëjë të ndihet rehat. Benita reagon me një buzëqeshje të lehtë, duke u ndjerë në qendër të vëmendjes. Ajo nuk flet menjëherë, por gjuha e trupit të saj tregon se e ndjen afrimin e Limit. Limi vazhdon masazhin duke e shoqëruar me fjalë të vogla, herë shaka e herë ngacmime, që e bëjnë situatën edhe më të tensionuar emocionalisht. Ai sillet sikur kjo afërsi është diçka krejt e natyrshme për të, sikur nuk mund të rrijë pa qenë pranë saj. Ndërkohë, Benita përpiqet të ruajë një balancë mes rehatisë dhe hutimit. Ajo e ndjen që Limi nuk po I ndahet dhe se vëmendja e tij është e vazhdueshme. Her pas here ajo kthen kokën dhe e shikon, sikur po përpiqet të kuptojë qëllimet e tij dhe arsyen pse ai është kaq I përqendruar tek ajo. Limi nuk e fsheh interesin e tij dhe vazhdon të qëndrojë afër, duke e bërë të qartë se për të Benita është fokusi kryesor. Situata bëhet edhe më e dukshme për të tjerët në ambient, sepse Limi nuk përpiqet as pak të distancohet. Ai vazhdon t'i flasë Benitës me një ton të butë, duke e ngacmuar me fjalë dhe duke I treguar se I pëlqen të jetë pranë saj. Kjo e bën momentin të mbushur me tension dhe vëmendje, pasi të gjithë e kuptojnë se mes tyre po krijohet diçka që nuk kalon pa u vënë re. Benita, nga ana tjetër, duket herë e qetë dhe herë e menduar. Ajo e ndjen peshën e vëmendjes së Limit dhe faktin që ai nuk I ndahet as pak. Masazhi dhe afrimi I tij e vendosin në një pozicion ku duhet të reflektojë për atë që po ndodh dhe për mënyrën si kjo situatë mund të ndikojë në raportet me të tjerët. Megjithatë, ajo nuk e largon menjëherë, duke lënë të kuptohet se prania e tij nuk I është e pakëndshme. Lim I vazhdon të qëndrojë aty, I qetë dhe I sigurt në veprimet e tij, sikur po teston reagimet e Benitës. Ai herë ndalet, herë rifillon, duke krijuar pauza që e bëjnë momentin edhe më dramatik. Fjalët e tij janë të thjeshta, por të mbushura me nënkuptime, ndërsa sjellja e tij tregon se ai nuk ka ndërmend të tërhiqet lehtë. E gjithë kjo skenë zhvillohet ngadalë, me shumë heshtje, shikime dhe reagime të vogla, duke e bërë momentin të zgjatur dhe intensiv. Marrëdhënia mes Limit dhe Benitës duket gjithnjë e më e dukshme, ndërsa afrimi I tij I vazhdueshëm e bën situatën të ndihet e ngarkuar emocionalisht. Ky moment shndërrohet në një nga ato çaste ku tensioni, afrimi dhe vëmendja e tepruar krijojnë një atmosferë që mban publikun të fokusuar për minuta të tëra. Limi ulet përballë Albës me një qëndrim serioz, dukshëm I ngarkuar emocionalisht. Atmosfera mes tyre është e rëndë dhe heshtja zgjat disa sekonda, sikur të dy po presin që dikush ta thyejë I pari. Alba e shikon drejt në sy, duke ndjerë se diçka nuk shkon, ndërsa Limi merr frym thellë para se të flasë. Ai fillon bisedën ngadalë, duke I thënë se ka menduar shumë kohët e fundit dhe se gjërat mes tyre nuk janë më si më parë. Fjalët I dalin të rënda, por ai mundohet të duket I vendosur. Alba e dëgjon pa e ndërprerë, por fytyra e saj ndryshon me çdo fjali që ai thotë. Limi shprehet se ndihet I hutuar dhe se nuk po gjen më veten në këtë raport. Pas një pauze tjetër, Limi I thot hapur Albës se ka marrë një vendim. Ai I shpjegon se ka ndjenja që po ndryshojnë dhe se po afrohet gjithnjë e më shumë me Benitën. Ai thekson se nuk dëshiron të gënjej apo të luajë me dy persona njëkohësisht dhe se ndjen se rruga e tij tani po shkon në një drejtim tjetër. Alba tronditet nga ajo që dëgjon. Ajo reagon me zë të dridhur, duke e pyetur pse po ndodh kjo dhe çfarë ka bërë gabim. Ajo I kujton momentet që kanë kaluar bashkë dhe I thot se nuk e priste këtë përfundim. Zëri I saj herë ngrihet e herë ulet, ndërsa përpiqet të kuptojë arsyet e Limit. Limi përpiqet të mbrohet, duke thënë se nuk është faji I saj, por diçka që ai e ndjen brenda vetes. Ai shprehet se lidhja mes tyre ka humbur atë që kishte në fillim dhe se me Benitën ndjen një afrim ndryshe. Ai thot se nuk po e merr këtë vendim lehtë, por mendon se është më e ndershme të flasë hapur. Alba shpërthen emocionalisht, duke I thënë se ky vendim e lëndon dhe se ndihet e tradhtuar. Ajo e akuzon se po e lë për dikë tjetër dhe se nuk ka respektuar ndjenjat e saj.
Lotët I mbushin syt ndërsa ajo përpiqet të mbaj veten, por shgënjimi është I dukshëm. Biseda vazhdon me tension të lartë. Limi I thotë se e kupton dhimbjen e saj, por se nuk mund të vazhdojë diçka që nuk e ndjen më. Ai shprehet qartë se ka vendosur të lidhet me Benitën dhe se dëshiron ta mbyllë këtë kapitull me Albën pa më dyshje. Fjalët e tij janë të ftohta, por të drejtë për drejta. Alba përpiqet ta bindë të reflektojë edhe një herë, duke I thënë se ndjenjat nuk ndërtohen e prishën kaq lehtë. Ajo I kërkon sqarime, I kërkon sinqeritet dhe përgjigje për çdo moment që e ka bërë të besojë se ata kishin diçka të fortë. Por Limi mbetet I palëkundur në qëndrimin e tij. Në fund, biseda mbyllet me një heshtje të gjatë. Alba ri e ulur, e tronditur dhe e lënduar, ndërsa Limi ngrihet ngadalë, duke e ditur se kjo bisedë ka ndryshuar gjithçka mes tyre. Atmosfera mbetet e rëndë dhe plot emocione të pashprehura, duke e bërë këtë moment një nga më të fortët dhe më dramatikët që mund të mbajë vëmendjen e publikut për minuta të tëra. Benita vendos të flasë hapur dhe pa hezitim për ndjenjat e saj, duke e thyer heshtjen që kishte mbajtur për një kohë. Në një moment qetësie, ajo shpreh pëlqimin që ka për Limin, duke e thënë me fjalë të thjeshta por të ngarkuara emocionalisht. Ajo thekson se ky pëlqim nuk është diçka e rastësishme apo e momentit, por një ndjenjë që është ndërtuar gradualisht me kalimin e ditëve. Benita shpjegon se mënyra se si sillet Limi, mënyra se si flet dhe si qëndron pranë saj, e ka bërë të ndihet ndryshe. Ajo thotë se pranë tij ndjen një siguri dhe një afërsi që nuk e ka ndjerë më parë. Sipas saj, komunikimi mes tyre ka qenë I natyrshëm dhe pa detyrim, gjë që e ka shtyrë të reflektojë më shumë mbi ndjenjat e saj. Ajo pranon se në fillim ka qenë e rezervuar dhe nuk ka dashur të nxitohet, por me kalimin e kohës ka kuptuar se pëlqimi për Limin është I vërtetë. Benita thekson se nuk po flet për një simpati të lehtë, por për një ndjenjë që ka marrë formë dhe kuptim. Ajo thotë se çdo bisedë me të e ka afruar edhe më shumë dhe I ka dhënë arsye për të besuar në këtë afrimitet. Në fjalët e saj, Benita shprehet se është gati të marrë një hap më serioz dhe se do të lidhet me Limin. Ajo e thotë këtë me bindje, duke theksuar se nuk ka frikë nga komentet apo reagimet e të tjerëve. Sipas saj, vendimet që lidhen me ndjenjat janë personale dhe nuk duhet të varen nga opinionet e jashtme. Ajo shton se nuk I pëlqen të luajë me ndjenjat dhe se nuk do të hynte kurrë në një lidhje pa qenë e sigurt për atë që ndjen. Benita e bën të qartë se për të, sinqeriteti është shumë I rëndësishëm dhe se pëlqimi për Limin është I sinqertë. Ajo thotë se dëshiron ta njohë më mirë dhe të shohë se ku mund t'i çojë kjo lidhje. Gjatë rrëfimit të saj, Benita tregon se ka reflektuar gjatë dhe se ky vendim nuk ka ardhur nga presioni apo situatat përreth. Ajo thekson se ndjenjat e saj janë të sajat dhe se është e gatshme t'i marrë përgjegjësitë që vijnë me këtë zgjedhje. Sipas saj, lidhja me Limin është diçka që e dëshiron dhe që e bën të ndihet mirë. Ajo e përmbyll duke thënë se shpreson që gjithçka të ecë natyrshëm dhe se dëshiron një marrëdhënie të bazuar në respekt dhe mirëkuptim. Benita shprehet se pëlqimi për Limin është I qartë dhe se ajo është e vendosur të lidhet me të, pa u kthyer pas dhe pa dyshime. Ky moment shënon një hap të rëndësishëm për Benitën, duke e bërë këtë rrëfim një pjesë të gjatë dhe domethënëse, që mbart emocion, vendosmëri dhe sinqeritet dhe që mban vëmendjen për minuta të tëra. Eliona dhe Klodi gjenden përballë njëri tjetrit në një moment tensioni të lartë. Atmosfera mes tyre është e ftohtë dhe e rënduar, sikur prej ditësh ka diçka të pathënë që më në fund po del në sipërfaqe. Eliona e shikon Klodin drejtë në sy, me një vështrim të fortë, ku përzihen zhgënjimi, dyshimi dhe nervozizmi. Ajo nuk rri më në heshtje dhe vendos të flasë hapur. Ajo fillon debatin duke I thënë Klodit se e ka vëzhguar sjelljen e tij ditët e fundit dhe se nuk I duket as pak e sinqertë. Eliona shprehet se sipas saj, ai po bën lojë me Benitën dhe se çdo veprim I tij duket I kalkuluar. Zëri I saj herë ngrihet e herë ulet, por mesazhi është I qartë. Ajo nuk beson në atë që Klodi po shfaq. Klodi përpiqet ta ndërpresë, por Eliona nuk e le. Ajo vazhdon duke thënë se Klodi nuk e do vërtet Benitën, se afrimet e tij duken të sforcuara dhe se ndjenjat që ai shpreh nuk përputhen me sjelljen e tij. Sipas saj, gjithçka që ai po bën është pjesë e një loje për të dukur mirë dhe për të krijuar situata që I shërbejnë vetëm atij.
Ajo i kujton momente konkrete, biseda të mëparshme dhe qëndrime kontradiktore, duke theksuar se Klodi sot thot një gjë e nesër një tjetër. Eliona shprehet se kjo e bën të mendoj se Benita po përdoret dhe se ajo nuk meriton të jetë pjesë e një situate të tillë. Fjalët e saj dalin të drejtë për drejta dhe pa filtra. Klodi reagon i acaruar, duke i thënë se ajo po e keq interpreton gjithçka dhe se nuk ka të drejtë të flasë në këtë mënyrë. Ai përpiqet të mbrohet, duke thënë se ndjenjat janë personale dhe se askush tjetër nuk mund t'i gjykojë. Por Eliona nuk bindet dhe vazhdon ta sfidojë. Ajo i thot se nëse do ta donte vërtet Benitën, nuk do të sillej me dyshim, nuk do të kishte luhatje dhe nuk do të jepte sinjale të përzira. Eliona thekson se ajo e njeh mirë mënyrën se si funksionon Klodi dhe se kjo nuk është hera e parë që ai sillet kështu. Ajo e akuzon se po luan me ndjenjat e të tjerëve për interesin e vet. Debati bëhet gjithnjë më i ashpër. Klod i përpiqet të mbajë qetësinë, por nervozizmi i tij është i dukshëm. Ai i thot Elionës se ajo po flet nga mlefi dhe jo nga faktet. Eliona i kthen përgjigje duke thënë se nuk po flet nga xhelozia, por nga ajo që shet çdo ditë. Ajo shton se i vjen keq për Benitën, sepse sipas saj ajo po beson në diçka që nuk është reale. Eliona shprehet se nuk e sheh Klodin të përkushtuar dhe se gjithçka duket si një rol i marrë për situatën. Fjalët e saj krijojnë një heshtje të rëndë mes tyre. Në fund të debatit, të dy mbeten në pozicione të kundërta. Eliona qëndron e bindur në mendimin e saj se Klodi po bën lojë dhe se nuk e do vërtet Benitën, ndërsa Klodi ndihet i sulmuar dhe i keq kuptuar. Atmosfera mbetet e tensionuar dhe e mbushur me dyshime, duke e kthyer këtë përballje në një nga momentet më të forta dhe më të komentuara, që mban vëmendjen e publikut për minuta të tëra.